Shëndetit të gjithëve, mirë dita. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen në aktivitetin e sotëm hapës të Re-Debate, kampionatit kombëtar i debatit. E kam të qartë që kjo formulë është përsëritur për kjo është hera e 5 që përsëris këtë formulë, por është vërtet e rëndësishme që të mshëm faktit se ky projekt tashmë është bërë traditë e shkollave të mesme në të gjithë Shqipërinë, jo vetëm një pjesë e tyre, por pothuajse të gjitha shkollave në mbar vendin, duke prekur 61 bashki, pra të gjitha bashkitë e vendit me një shtrirje absolutisht kombëtare. Kam nderin ta drejtoj edhe këtë edicion të këtij kampionati, i cili ka për qëllim zhvillimin e mendimit kritik, zhvillimin e mendjes dhe të arsyetuarit. Rolin e racionalitetit, se ku qëndrojmë ne në të gjithë këtë, dhe se çfarë kontributi mund t'japim edhe si shoqëri civile në të bashkëpunuarit me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, me Ministrinë e Rinisë dhe me institucionet e tjera në vërtësi si Agjencia Kombëtare e Rinisë e tjerë. Pa humbur kohë, do të dëshiroja t'ia kaloj fjalën të ftuarve tan sot. Dëshiroj t'i përmend dhe pastaj do jap fjalën njërit prej tyre sigurisht. Ne sot këtu kemi zonjën Kleina Kesenaj, drejtoreshe e Agjencisë Kombëtare të Rinisë. Është një agjenci që nuk ka shumë kohë që është krijuar, por që po bën një punë shumë të mirë dhe që urojmë ta zhvilloj akoma më tepër aktivitetin e saj dhe të shtyshoj ju si të rinj të përfshirë në mënyrë të drejtë për drejtë. AKR-ja është një nga mbështetësit e këtij projekti. Dhe kjo është era e parë që një institucion në këto 5 edicione përpos partneritetit dhe përpos mbështetjes institucionale financon kampionatin kombëtar të debatit. Dhe kjo është një arritje për ne edhe për të gjithë ju, pasi është era e parë që njihet në mënyrë konkrete, me një veprim konkret, pra dhe me një alokim fondi, me një projekt që financohet kampionati kombëtar i debatit. Dhe reflekton me pa diskutim një lloj sigurie dhe gjithashtu njohjeje të cilësisë dhe të punës që është zhvilluar ndër vite. I pranishëm këtu me ne në panel sot është zoti Klodian Seferaj, një nga personat menaxher programi në Fondacion Shoqëria e Hapur, sot përfaqëson fondacionin këtu me ne, një nga personat kyç të lindjes së këtij kampionati, mbështetës, fondacionit mbështetës dhe themi përçuesi i asaj stafete të këtij lloj formati, pasi është bërë nga ata shumë vite më parë dhe pastaj e mori në dorë Liburnetik me partnerët e tij. Që mund të them, është absolutisht një nder realisht që e kemi sot në panel sërish, pasi pa mbështetjen e fondacionit, ky kampionat nuk do ishte i mundur. Dhe për këtë kam dëshirë ta falenderoj publikisht, ashtu siç kam bërë edhe herë tjetër, pasi kam bindjen se ky kampionat hap dyert e diçkaje që ndoshta për momentin nuk duket, nuk është ndoshta një koncert, nuk është ndoshta një festival, nuk ka një impakt të drejtë për drejtë, por ka një impakt po aq të drejtë për drejtë në mënyrë individuale dhe në procesin e gjatë të formimit të një individi, të të rinjve. Shumë faleminderit dhe gjithashtu kemi në panel, kam në panel kolegen time, Blerjana Bino, që është drejtoreshe ekzekutive e SAIDEV. SAIDEV është një organizat e re që punon shumë mirë, dhe që bashkë me Liburnetik zhvillojnë kampionatin e debatit, por ndërkohë që ne jemi të fokusuar tek shkollat e mesme, SAIDEV është i fokusuar tek hapi më tejshëm, tek universiteti, në plan akademik. Pra, për ata që janë të interesuar të vazhdojnë traditën e debateve edhe pas përfundimit shkollës mesme, kemi SAIDEV që organizon kampionatin e debatit për këtë grup mosh tjetër. Gjithashtu është një kolegë e vyer, pasi së bashku kemi thurur projektin edhe po e zhvillojmë duke sjellë risi, duke sjellë hapësira të reja për të rinjt në mënyra të ndryshme.
dhe është një bashkëpunim jashtëzakonshëm dhe i dobishëm pasi vetëm duke folur, duke biseduar dhe qëndruar në kontakt vazhdueshëm, arrim të kuptojmë trendet dhe prioritetet që të rinjt kanë në këtë fushë. Duke ndërthurur pak procesin e zhvillimit mendimit kritik sigurisht dhe me temat që mund dhe duhet të jenë aktuale dhe që duhet janë kryefjala e ditës apo e periudhave të ndryshme që trajtohen. Unë nuk duhet unë basë më të përko, por i kaloj me njerë fjallën për shëndetëse zonjës Kleina Kesanaj. Falim derit. Për shëndetje gjithve, unë dua në radhë partë të shpre falenderimet, por edhe mirënjohjen, që jemi këtu sot për të qënë pjesë të rrugëtimit jo vetëm të kampionatit kombëtar të debatit, por edhe vetë të organizatës Libërnetik, ku për vitin e 5, Agjencia Kombëtare e Rinisë, të cilën unë e përfaqësoj, do të jetë një mbështetëse e gjithë këtij rrugëtimi për të parë patjetër produktet edhe punën që të gjithë bashkarisht do të bëjmë. Siç edhe Ergysi e tha, Agjencia Kombëtare e Rinisë është vërtet një institucion në hapat e tij të parë, ka përmbushur pak a shumë një vit të veprimtarisë së tij, por jam e sigurt që nuk do të ndalet me kaq dhe ne do të vijojmë patjetër të mbështesim organizatat shoqërisë civile, njësitë veçeverisjes vendore, por patjetër të rinj. Në vitin ton të parë ne kemi mbështetur nëpërmjet granteve ku edhe organizata Libërneti ku bë pjesë e garës, 12 organizata shoqërisë civile dhe 4 njësi të veçeverisjes vendore, pra 4 bashki. E thënë kështu mund t'ju duket pak çudi që ne mbështesim vetëm këto po them entitete, por në fakt ne mbështesim të rinj sepse janë pikërisht ata që janë përfituesi fundor i të gjitha këtyre projekteve që po vijnë në jetë, sikundër është edhe ky projekt, pra kampionati kombëtar i debatit. Që në fillimet e marrjes së detyrës time ka qenë një ndër projektet e para me të cilat unë jam njohur me punën e bërë ndër vite dhe ka qenë po ashtu një ndër projektet e para në të cilin Ergysi më ftoi që unë t'isha prezent dhe vërtet të shikoja nga afër se si zhvilloi një debat. Dhe më vjen shumë mirë që ne mbështesim dhe ne po kontribuojmë sadopak në zhvillimin e mendimit kritik dhe në kulturën e të bërit debat, që pa tjetër të gjithë ne kuptojmë se sa e rëndësishme është në ditët e sotme. Unë nuk do dua të ndalem shumë gjatë për treguar se çfarë kemi bërë deri më tani, por do dua t'ju them që edhe në përgjatë këtij viti, ne po punojmë fort që të lançojmë edhe një thirrje të dytë, me ambicie shumë të madhe, që në një të ardhme ne patjetër të fusim edhe të mbështesim projekte që do vinë nga individ, nga vetë të rinj, apo pse jo dhe nga grupe informale. Është akoma pak herët për të diskutuar mbi këtë çështje, megjithatë ne po hedhim hapat e parë që ta vëmë në jetë në një të ardhme të afërt. Më vjen fare mirë që edhe këtë vit Ergysi me këmbgulljen e tij, por edhe me mbështetjen e partnerëve ka arritur të përfshirë rreth 100 shkolla që do të jenë të shtrira në 61 bashki të vendit dhe është patjetër shumë bukur kur e shikon që jo vetëm të rinj debatojnë, por njihen me njëri tjetrin nga të gjithë cepat e Shqipërisë. Dhe ajo që unë dua t'ju them, që e kam pasur këshill që më kanë dhënë, ruajini marrëdhëniet e mira, ruajini kontaktet, sepse asnjëherë nuk i dihet se ku këto kontakte juve ju çojnë. Dua t'ju uroj gjithve shumë suksese dhe t'ju siguroj edhe një herë që do të keni patjetër mbështetjen e Agjencisë Kombëtare të Rinisë në çdo fazë të projektit sigurisht, por edhe pse jo në ide apo në projekte të tjera që mund të dalin gjatë rrugës. Faleminderit edhe na prifte mbarë gjithve bashkë. Shumë faleminderit. Vërtet një mesazh i mirë, i plot dhe edhe frymëzues pa diskutim. Çështja e të mbajturit kontakteve që u përmend pak më parë nga Kleina është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe ne kemi trajtuar edhe më parë dhe besoj se ja kemi dalë, kemi bërë dhe disa aktivitete jashtë këtij projekti. Kujtoj skuadrën e Rrëshenit dhe skuadrën e Elbasanit që u takuan së bashku në Rrëshen
dhe ja kaluan shumë bukur. Aktivitetet tila mund të përsëriten dhe janë shumë interesante, por gjithashtu kam parë një lloj bashkëpunimi edhe në nivel aktivitetesh të tjera. Pak ditë më parë isha në Korç në një aktivitet që zhvillante Ministri i Rinis në bashkëpunim me World Vision, Raiko, Akërën dhe aktorë të tjerë në lidhje me strategjinë e rinis dhe atje kishte rreth 300 të rinj edhe shumë prej tyre, më nuk them pjesa më madhe, po shumë prej tyre, vinë e thonë, a jeni ju ata debatit? Na pyesnin, kishte një lloj dyshimi sepse ka një 2 vite që e bëjmë online këtë kampionat dhe me kënaqësi mund t'ju them që ka përfunduar online, tani do jemi fizikisht në çdo fazë të këtij kampionati deri në fund. Kështu që më në fund arrim të krijojmë më tepër afrimitet me njëri tjetrin, arrim të demonstrojmë në mënyrë më konkrete anën njerëzore, jo thjesht anën e strategjisë të menduarit apo të debatuar në mënyrë konstruktive. Mirë, dëshiroj më njëherë t'ia lë fjalën zotit Klodian Seferaj, siç e thash, menaxher programi dhe përfaqësuesi i Fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë. Faleminderit Ergys. Për mua është kënaqësi gjithashtu, jo vetëm si përfaqësues i Fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, po edhe personale, të jem pjesë e këtij rrugëtimi, do thoja. Prej 5 vitesh si fondacion e mbështesim organizatën Libornetik në zhvillimin e debatit në nivel gjimnazi dhe po ashtu organizatën SAIDEV për zhvillimin e debatit në nivel universiteti. Mund të them se ky ka qenë ose mund të jetë pikërisht projekti më afatgjat që ka filluar që nga vitet 1995, fale edhe bashkëpunimit me Ministrinë e Arsimit, dhe kemi bërë të mundur ta vazhdojmë edhe sot. Falënderimet institucionale ne besoj nuk ka nevojë të përsërisë, po për mua personalisht falënderimi kryesisht është për pjesëmarrësit, për të rinjt dhe sidomos për zyshat edhe për shkollët që krijojnë mundësitë. Ne si donator, po s'do doja të përmendja fjalën si donator, po si mbështetës të projektit, pasi përpiqemi të jemi bashkë gjatë gjithë rrugëtimit, jemi përpjekur të krijojmë mundësinë dhe sidomos mundësinë për ato gjimnaze që janë jashtë Tiranës, pasi edhe mundësitë janë më të vogla. Dhe të përpiqemi ta shtrimë ashtu si përmend edhe më përpara në nivel kombëtar, të shkojnë në 61 bashkitë. Dhe mund të themi që ky është një nga projektet një që ne kemi bërë të mundur jo vetëm të kemi partneritet me institucionet publike, këtu fal edhe mbështetjes që kemi edhe këtë vit, po sidomos edhe vitet e mëparshme, por mbështetjet edhe me donatorë të tjerë që na bëjnë të mundur këtë lloj shtrirje. Dhe të kemi sa më shumë të rinj të përfshirë. Vlerat e debatit u nuk dua t'i hyj dhe t'i përmend pasi më mirë se unë mund t'i thon vetë të rinjt edhe pavarësisht vazhdimësisë edhe gjatë gjithë këtyre viteve t'i shikoj të marrin pjesë me kaq entuziazëm, për mua është kjo është vlera më e madhe, vlera e shtuar. Sidomos këtu pa përmendur, pa bërë dallime, po vazhdojnë të mbeten në të paktën në kujtesën time shkollat nga Rësheni, nga Elbasani, u përmendën pak këtu Fieri, Fushkruja, apo edhe më gjerë. Dhe më kujtohet thjesht për ta zbutur edhe për ta edhe një histori nga Zysha, nga Gjimnazi Rësheni, ku tha që ne i sollëm këtu për të parë Tiranën dhe ata morën zemër dhe dolën vajtën në finale, që mbahet më një nga shprehjet më të goditur. Por vlen të përmendim edhe disa mesazhe që ne përpiqemi prej vitesh në mbështetjen e këtij projekti, ku do të dëshironim një kërkesë që vazhdojmë të përpiqemi të punojmë në këtë drejtim me institucionet publike që të gjejmë mënyrën si ta institucionalizojmë këtë projekt, pra të shkojmë dhe ta përfshijmë duke mbështetur dhe zhvillimin e një kurrikule të brendshme, zhvillimin e mbështetjes së mësuesve në këtë drejtim, dhe kjo do ishte ajo fitoria jonë afatgjatë që mund të arrinim falë edhe bashkëpunimit me Ministrinë e Arsimit. Ne nuk dua të hyj historisë, po investimi i Fondacionit në fushën e arsimit ka qenë nga më të mëdhenjtë, duke përmendur vetëm një investim për 100 milion dollarësh në rindërtimin e mbi 270 shkollave dhe çerdheve, dhe ky investim edhe do të vazhdojë pasi ne kemi të parashikuar një projekt të madh së shpejti që do të lançojmë me Ministrinë e Arsimit dhe mbështetjen donatorëve të tjerë, ku investimi te burimet njerëzore dhe kapitali njerëzor në Shqipëri është thelbësor. Me sa ide, po besoj e Blerana do ta përmendi më në detaje edhe projektin e debatit në universitet, po edhe një projekt të ri për shkëmbimin rinor që ne po investojmë midis Shqipërisë dhe Serbisë, që mund të shtrihet në nivel më të zgjeruar rajonal, por edhe në projekte të tjera, si mund ta keni dëgjuar projektin me mbështetjen e qeverisë veçoriane Lviz Elbena, që krijon edhe ai mundësi për të mbështetur të rinjt. Pra,
Dhe kjo nuk gjelet vetëm këtu, ky rrugëtim që shkon nga gjimnazet e universitetet, por edhe të krijuar mundësi për të bashkëpunuar në projekte të tjera që ne kemi ku të rinj që marrin pjesë, sidomos mbas përfundimit të debatit nivel universiteti, ne i përpiqemi të angazhojmë edhe në projekte të tjera individuale, kështu që do ju ftoja të na ndiqni në media sociale. Faleminderit për mbështetjen, për pjesëmarrjen dhe ju uroj që kjo eksperiencë ja ndryshoj jetën edhe të jetë sa më e bukur. Faleminderit. Shumë faleminderit, është shumë interesante edhe meriton vëmendjen tuaj dhe tonën gjithashtu të dëgjojmë se cilat janë planet e donatorëve, edhe cilat janë projektet ku mund të përfshiheni në një të ardhmë të afërt. Faleminderit edhe njëherë Klodi. Dëshiroj të jap fjalën më një herë zonjës Blerjana Bino, kolegës time, drejtoresh ekzekutive e organizatës SciDev. Faleminderit Ergys, përshëndetje të gjithëve. Shumë kënaqësi që jam sot këtu, sikurse u tha vëmë përpara dhe për të vazhduar me të njëjtin ton mirënjohës që vendosi me të drejtë Ergysi dhe unë do ta nisja me një mirënjohje pa diskutim për bashkëpunimin shumë të mirë që kemi pasur që në kryet e herës me Liburnetikun. Mbaj mend kur Klodi na propozoi këtë program edhe në universitet, unë shkova dhe ndoj që atë debatin final që ishte në atë kohë tek realizoi tek në qendër në Tiranë dhe ajo që ka vura re më shumë ishte vërtetësia e emocioneve të debatuesve gjimnazistë, që me thënë të drejtën nuk e hasim gjithmonë në nivel universitar, sepse studentët kanë një qasje tjetër, ndoshta tu hajsohen pak edhe sfidat janë të ndryshme, por ajo vërtetësia e emocioneve që vije re në sytë tyre në debatin final në gjimnaz ishte diçka që më bëri të rilidhe me nostalgjinë time si ish debatuese kur kam qenë gjimnaziste dhe mendoj që programi i debatit ku unë kam marrë pjesë po nga OSFA, shumë vite më përpara, ka qenë një nga vlerat më të shtuara që i ka dhënë rrugëtimit tim akademik, profesional, po edhe njerëzor. Kështu që duke i bashkuar gjithë këto elementë bashkë, ne si organizatë patjetër që ishin shumë të përkushtuar për ta filluar këtë, sikurse tha Klodi, rrugëtim për debatin në nivel universitar. Dhe këtu më duhet të bëj një falënderim tjetër shumë veçantë për Klodin personalisht, po edhe për OSFA-n, për mbështetjen që na kanë dhënë. Është viti i tretë tashmë që ne e zbatojmë programin Laboratori Debatit Universitar, fushata nga fjala tek veprimi. Këtë vit jemi në 14 universitete, në Tiranë, në Durrës, jemi zgjeruar me Shkodrën, Vlorën dhe Korçën dhe shpresojmë shumë që në vazhdim të kemi mundësi që sikurse Liburnetiku të mbulojmë të gjitha qytetet universitare në Shqipëri. Ne kemi filluar në Vjesht me një sër trajnimesh që janë bërë të rinjve, të cilët janë përzgjedhur me thirrje për aplikim. Dhe më pas me fazat fillestare të debatit që bëhen në nivel universitar dhe tashmë, madje sot kemi bërë njoftimin për 14 skuadrat fituese, do të vazhdojmë me fazat e tjera. Elementi po themi pak më, sepse formati, logjika, vlerat e të debatuarit janë njësoj, një element ndryshe që kemi në nivel universitar për shkak të specifikave të universitetit, të studentëve, të përgatitjes së tyre, është që i kërkojmë që ata të kenë ka një element më të përforcuar të kërkimit, pra që të kërkojnë lidhur me tematikat që do të debatojnë dhe më pas të mund të realizojnë një veprim konkret në bazë të ideve ose të argumenta ose të çështjeve që ngrihen gjatë debatit. Dhe prandaj faza e dytë krahas debatit ne kemi cilësuar si fushata nga fjala tek veprimi që 12 të rinj përzgjidhen dhe mentorohen në mënyrë të tillë që të vendosin në veprim konkret në shërbim të komunitetit të tyre idet që i debatojnë ose i zhvillojnë ose i hulumtojnë gjatë programit të debatit. Dhe këtë e kemi zgjeruar këtë vit falëmbështetjes edhe të AKR-s, kështu që shumë faleminderit edhe për këtë. Kemi përzgjedhur 15 studentë të tjerë nga Korça, Shkodra dhe Tirana, të cilët janë mentoruar për të zhvilluar aftësitë e tyre advokuese dhe të aktivizimit rinor përmes përdorimit të teknologjisë digjitale dhe të mjeteve të tjera krijuese. Për shembull, nesër do të jemi në Korçë ku 5 të rinj do të tregojnë se si kanë punuar për të përdorur artin si një mënyrë për të advokuar edhe për të qenë aktiv në komunitetin e tyre lokal.
Dhe një nga gjërat që ne përpiqemi të bëjmë dhe që e kemi diskutuar edhe me Oskën dhe me Liburnetikun, madje kemi mësuar prej Liburnetikut në këtë pikpamje, është angazhimi i debatuesve të mëparshëm ose i alumnajnë për të qenë mentorues të debatuesve të rinj, për të qenë gjykatës, po njëkohësisht për të qenë edhe pjesë e stafit të organizatës. Ne jemi organizatë e re, e vogël, por shumë të përkushtuar dhe madje këtë vit një prej debatuesve kryesore të dy viteve të kaluara është në fakt de facto koordinatore e programit të debatit. Dhe kjo është për ne një arritje shumë e mirë e gjithë programit. Dhe alumnajt për debatuesit e viteve të përpara shërbejnë si mentor të debatuesve të rinj, por edhe si gjykatës në të gjitha fazat e debatit. Elementi tjetër i sinergjive që kemi përpjekur të ngrejmë së bashku me Liburnetikun është edhe pjesëmarrja te java e integritetit, pra angazhimi i të rinjve për të bërë pjesë e javës së integritetit që zakonisht zhvillohet në dhjetor. Nga International Chamber of Commerce, po me mbështetjen e ambasadës holandese dhe bashkimit evropian, dhe aty kemi organizuar debate ku të rinj diskutojnë me çështje që kanë të bëjnë me rolin e tyre në promovimin e kulturës së integritetit në Shqipëri dhe ne synojmë që të kemi mundësi ta vazhdojmë këtë traditë edhe këtë vit. Së fundi është programi që përmendi Klodi, që është programi i shkëmbimit rinor Regional Youth Leadership Mobility Program mes Shqipërisë dhe Serbisë. Ideja këtu është që të rinjtë të mund të njihen më mirë me njëri tjetrin dhe me kulturat dhe vendet përkatëse, duke bërë një research mobility, pra duke realizuar një periudhë studimore shkëmbimi në Tiranë edhe në Beograd dhe ne shpresojmë shumë që këtë të mund ta zgjerojmë në të gjithë rajonin në vitet që vijnë dhe këto mundësi janë të hapura për ju si gjimnazist kur kaloni pastaj në nivel universitar. Dhe realisht besoj që janë mundësi që i vlejnë të gjithë, po themi, profilit tuaj si qytetar aktiv, po edhe si profesionist të së ardhmes. Dhe një element të fundit që doja të përmendja është që ajo që ka vënë re është që pas re-debate-it, pra pas rinisjes me Liburnetikun dhe pastaj me side-ev me debatin universitar, edhe shohim që ka një debati si format është bërë cool prap, në kuptimin që gjithë tashmë duan të bëjnë debat, edhe shikon organizatat vogla, organizatat të mëdha, institucionet të cilët gjitha përdorin debatin si një instrument për të punuar me të rinjt, dhe mendoj që kjo është një gjë shumë mirë dhe është një nga elementet për cilët OSFA, së bashku me gjithë ne dhe me ju, duhet jenë krenar që e kanë bërë kaq të suksesshëm sa tashmë të gjithë duan të bëjnë debat dhe shumë mirë që bëjnë debat, pra debat me këto vlerat e larta etike dhe integritetit të cilat ne promovojmë. Unë ju uroj shumë suksese, me siguri do të shihemi në raundet e tjera të fazave të debatit, sikurse kemi traditë në bashkëpunim me Liburnetikun. Faleminderit edhe një herë për ftesën, edhe kënaqësi që isha sot këtu. Faleminderit. Faleminderit Blerjana. Kënaqësia jonë është jashtëzakonisht mirë të dëgjosh një përmbledhje kaq të ngjeshur me kaq shumë informacion të dobishëm për të gjithë ne edhe për të menduar dhe reflektuar mbi rezultatet që këto projekte kanë ndër vite. Unë do të dëshiroja të shuaja një kuriozitet, zakonisht për këtë aktivitet ne jemi mbledhur në vende të ndryshme, po së fundmi në sallën e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit. Sot ne jemi në sallën e Këshillit Bashkiak Bashkisë Tiranë. Kjo zgjedhje është bërë për një arsye shumë specifike. Tirana këtë vit është kryeqyteti evropian i rinisë dhe është diçka jashtëzakonshme, nuk ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri një gjë e tillë. Dhe gjithashtu ky titull përmes aktivitetit të tij dhe Kongresit Rinor Kombëtar që është zbatuesi i këtij titulli bashkë me Bashkinë Tiranë do mund të mbështesin re-debate-in, ashtu si kurse në nivel partneriteti ne jemi gjatë gjithë këtyre viteve, ky vit është jashtëzakonisht i rëndësishëm për të përmendur, pasi vetëm falë mbështetjes aktorëve të ndryshëm ne do arrim këtë vit të mbulojmë 100 shkolla në të gjithë Republikën. Kjo gjë është ka qenë e mundur edhe vitin e kaluar, por falë formatit online.
Duhet jemi të ndërgjegjshëm që gjithçka bëhet më vështirë, kërkohet një staf shumë më i madh, një kohë shumë e madhe për t'ia dedikuar një projekt të tillë për të arritur në një nivel kombëtar të tillë si Redebate. Ndaj një falënderim special i shkon Kongresit Rinor Kombëtar në bashkëpunim dhe Bashkisë Tiranë për mbështetjen që do japin, por gjithashtu edhe aktorëve të tjerë që na mbështesin. Unë këtu dëshiroj të përmend edhe atë pjesë që ne jemi kaq krenar që sado pak në mënyrë simbolike edhe biznesi është bashkuar Redebate-it. Jo shpesh, nuk dëgjohet shpesh që në projektet e shoqërisë civile që ju drejtohen të rinjve apo grupe target grupeve të tjera, biznesi të jetë interesuar, zakonisht interesuar për show. Kësaj radhe janë disa aktorë specifik që intereson edhe për edukimin dhe trajnimin, formimin e të rinjve në nivel debati dhe komunikimi konstruktiv. Këta mbështetës këtë vit, ashtu si kurse dhe vitet e tjera, janë Bukinisti, Tibo, Antea, dhe, më thoni nëse kam... The One Communication, më falni se. Po, pa tjetër, Bukinistin e përmënda. Mirë, është shumë e rëndësishme të përmëndim se jemi në një tryezë, një zbatimi të projekti që shet tre aktor, tre kategori kryesore pra të gjithë shoqërinë, pra institucionet, shoqërit civile dhe sektorin e biznesit. Unë falenderoj panelistët, miqt, kolegët, për fjallën e tyre dhe për mbështetjen që i japin këti kampionati. Ashtu si kurse më tregon edhe organizatorët, por edhe teknika, tani është fjalla e një paneli tjetër. Ftoj në panel zonjën Oltjana Rama. Shumë faleminderit. Ndrohet edhe paneli, unë dëshiroj të them se nuk duam ta kthejmë në një takim shumë formal, pasi është një takim dedikuar ju, si të rinj, por si që mund ta keni parë edhe në agendë, momenti juaj do vi fill pas pak minutesh. Është aktiv. Pozitiv. Okay. Shumë shkurtimisht, unë do bëj një prezantim të shkurtër të projektit, që tashmë besoj se kush ka qenë pjesë e tij e di, por i referohem të tjerëve që nuk e kanë. Gjithashtu edhe atyre që na ndjekin në mediat tona sociale. Këtë vit, si që shikoni, nuk ka një numër mrapa. Pra nuk është 4.0, 4.1, 5.0, 5.1, etjerë. Këtë vit, mendoj se nuk është me nevojshme të enumërojmë dhe edicionet në mënyrën e numërimit i themi kur prezentohet projekti. Tashmë, Redebate është një brand. Është një brand që po rrezikon edhe brandin e vetë Liburnetik në një farë mënyrë. Kështu që imaginoni pak se çfarë bëhet. Okay, ashtu si që para tha dhe më parë, projekti debateve fillon nga OSFA që në 95-ën, pastaj rikthehet përmes zbatimit në 2017-2018, në referohemi vitit shkollor sigurisht, nga Liburnetik, dhe vazhdojmë ndër vitet 2018-2019 me 4.1, Redebate 5.0 në 2019-2020, timeline i vazhdon 2020-2021 me Redebate-in 5.1 dhe jemi sot këtu. Duhet të dim që kemi kaluar shumë peripecira, si shoqëri, po edhe si në nivel global, pra ajo që çfarë ndodhi me pandemin. 5.0 në gjysmën e dytë u transformua dhe mori aspektet e një kampionati debati online. Në fakt ka qenë goxha e dhimbshme ajo pjesë, por edhe e vështirë fakti i përshtatjes. Ishte momenti që nuk e shikonim vetën, nuk e shikonim kampionatin e debateve si një kampionat që mund të bëjë online, megjithatë ne arritëm më së miri.
Për shkak të pandemisë, edhe Redebate 5.1 është zhvilluar në këto kushte, por u finalizua me me finalen e vogël dhe finalen e madhe fizikisht dhe mbërrim në 2021-2022 në Redebate Kampionati Kombëtar i Debatit edicioni i 5. Diçka që meriton për të thënë, edhe pse e përmendëm më parë, është fakti se ndër vite këti kampionati, OSFAS dhe OSFAS, Liburnetik dhe OSFAS si donator, janë bashkuar edhe donator të tjerë. Donator të tjerë, si AKR këtë vit, si UNICEF vitin e kaluar dhe shpresojmë edhe këtë vit, dhe aktor të ndryshëm që kanë bërë të mundur zgjerimin vit pas vitit të këti kampionati. Zgjerimin, pra marjen pjesë marjen e sa më shumë shkollave të mesme. Si fillim u bë vetëm në shkollat publike, pastaj u tha pse ne duhet të stigmatizojmë, duhet të ndjekim këtë trendin e shkollave publike se janë shkollat që duhet të mbështeten më tepër, ka shkolla private, ka shkolla, plot shkolla private cilësore, duhet ja zgjerojmë kampionatin edhe tek shkollat private. Si fillim ideja ishte që okay, ju na pranoni ne të marrim pjesë, por e dim fare mirë se nuk është e mundur që ta fitojmë ne pasi ju dëshironi të kaloj ideja e publikës. Por kjo gjë vitin e kaluar u kuptua që nuk është një mendësi e projektit, por varet gjithmonë nga cilësia dhe nga rezultatet. Vitin e kaluar ishte shkolla protagoniste që për herë të parë një shkollë nga Tirana në këtë rrugtim të Redebate-it dhe për herë të parë një shkollë jo publike arrin të marrë vendin e parë. Mirë, qëllimi është e kohë që ta përmend, por shpejt e shpejt zhvillimi mendimit kritik përmes të debatit, kultivimi i vlerave të komunikimit konstruktiv, etikës dhe punës në grup. Është qërë zakonisht rëndësishme, puna në grupë rikthehet fort këtë vit me prezencën fizike, pasi online dhe diku qalonim në disa aspekte të punës në grupë, e cila fokusojmë më tepër tek pjesa përgatitore e temave debatit dhe e punës strategjike që të skuadrat zhvillonin. Formati i debateve vazhdon të jetë formati ideja, skuadra përbëhet me nga 10 nxënës, 8 debatues dhe 2 zëvendësues. Zëvendësuesit nuk janë zëvendësues sepse 2 nga 8 të parët nuk është e mundur që të jenë, por është çështje strategjie brendshme e skuadrës. Pra, do paraqitet me 8 antar në momentin kur bëhet debati, por ata të dy që nuk janë të pranishëm, nuk duhet të quhen dhe nuk duhet të kalojë ajo ideja se janë zëvendësues, por janë thjesht, është thjesht strategji brenda skuadrës për të paraqitur prurje të reja, mënyra të reja të debatuarit, pasi siç e dini jeni në nënvrojtim të vazhdueshëm në çdo fazë të debatit nga skuadrat e tjera, sepse çdo debat transmetohet online e të gjithë kanë mundësi të ndjekin skuadrat e tjera që potencialisht mund të jenë rivalet e tyre. Janë dy debate, tema nga paketa dhe tem spontane. Pra, një përballje përbëhet nga dy debate, ashtu si sigur se e kemi thënë më parë. Debati i parë është debati skuadrave, dhe kemi të bëjmë me një temë specifike për të cilën, cila hidhet me short në atë moment, por që nxënësit dhe skuadrat janë përgatitur paraprakisht, pasi bëhet fjalë për një temë që ka nevojë për përgatitje. Dhe debati i dytë, debati i liderëve, janë skuadrat që kanë identifikuar një lider paraprakisht, dhe debati i dytë është një debat, tema e të cilit përzgjidhet po me short, por është një temë spontane, është një temë më pranë jush, më konkrete, për të cilën ju mund të flisni për ditë apo mund të keni informacion dhe mund t'ju vi atje në mënyrë të menjëhershme argumentet e ndryshme që mund të paraqitni. Sigurisht pro dhe kundër, rolet pro dhe kundër zgjidhen me short. Fillon gjithmonë skuadra që ka peshkuar, pra ka zgjedhur pronë. Ka një drejtues që është një moderator dhe gjithashtu janë tre gjykatës, juria, ose ne i quajmë gjykatës. Janë tre persona që kanë një farë eksperiencë të mirë në lidhje me rinin, punojnë në sektor të ndryshëm, por lidhen në mënyrë transversale gjithmonë me rinin, dhe sigurisht këtyre u bëhet një trajnim para prak, ose më shumë se një trajnim, në mënyrë që të përthithin sa më shumë elementet e vlerësimit të debatit, të ndjekin një tabel të caktuar
në mënyrë të atil që të jenë sa më profesional dhe sa më pak, sa më pak subjektiv. Ok. Çfarë synojmë me këtë edicion? Pa diskutim, si që thamë pak më parë, të shtrihemi në nivel kombëtar, gjegjet e një bashki. Këtu tani më vjen pak më parë Klodi përmendi shembullin e Rrëshenit, unë këtë mund të përmend patjetër shembullin e Konispolit, që vjet bashkia i ka dekoruar si qytetar nderi, pasi arritën në vendin e 5 në kampionat. Në 8, që më falni. Kështu që për ta ishte një event i qytetit, dolën dhe festuan të gjithë këtë rezultat të parë të disa të rinjve të shkollës mesme atje. Që pa diskutim, në qoftë se në Tiranë ne kemi një inflacion aktivitetesh dhe projektesh, objektivi ynë ishte jo vetëm të përfshim gjeshtë një bashki, po ajo dëshira e madhe për të shkuar në zona të largëta ku jo çdo kush shkon për ditë. Pra për të arrirë sa më shumë të rinjë dhe edhe në cepat e Shqipërisë. Gjeshtë e një bashki nënkupton si pas formulës që ne kemi, zhvillojnë 300 debate në 100 shkolla, përfshihen në mënyrë të drejtë për drejtë 1500 nxënës, 100 mësuarës dhe bëhen zhvillohen 109 trajnime. Imagjinojnë çfarë numrash janë. Imagjinojnë se sa punë dhe koordinim do i duhet stafit dhe gjithashtu mësuesve dhe nxënësve gjatë gjithë vitit për të përgatitur për këtë kampionat. Disa numra nga edicioni i kaluar. E thamë dhe më parë, 100 shkollat mesme, 109 trajnime, 61 bashki, 1500 zënës, 11 muaj gjatësia zgjatja projektit, 100 mësues, 20 tema debate dhe 300 debate në total. Këtu kemi skemën e përvitshme. Këtë vit kemi disa elemente të rinj në nivel skeme, që dëshiroj t'ju shpjegoj dhe t'ju përshkruaj. Për faktin se janë shumë shkolla dhe bëhet në nivel kombëtar. Faza e parë, faza në nivel qyteti, do zhvillohet në mënyrë rajonale. Pra, online na lejonte që kuksi të ndeshemi Konispolin, këtë vit nuk është dojet më e mundur, për efekt geografik dhe spostimi, dhe do zhvillohet në nivel rajonal. Pra, në qofë se do themi Geocaster, në Gjirokastër do spostohet Finiqi, do spostohet Himara, do spostohet Konispoli, Saranda, Kelcyra, e do vinë Gjirokastër për të përballur me njëri tjetrin. Dhe kështu do ndodhi në zonat të ndryshme të Shqipërisë në mënyrë të tillë që të zhvillohet debati i parë midis skuadrave në nivel rajonal. Dhe pas këtij debati në nivel rajonal, nga 100 shkolla që nga 100 skuadra që do debatojnë në nivel kombëtar, do të jenë 32 skuadra që do kualifikohen për të ardhur në finale në Tiranë. Dhe këtu ndodhë ndryshimi, pasi në qoftë se më përpara, i referojmë edicioneve kur bëheshe fizikisht, jo online. Në Tiranë vinin vetëm 16 skuadra, kse radhe do të vinë 32 skuadra. Kjo nënkupton që finalet në Tiranë zhvillohen në një harkohorë prej 4 ditësh. Jo prej 2 ditësh, po prej 4 ditësh. Sigurisht, kjo nënkupton një socializim më të madh, kjo nënkupton për ju që do jeni gjithë së bashku për disa ditë, nënkupton që do zhvillohet i gjithë kampionati në një vend, ku do ketë goxha salla të ndryshme, do keni mundësi jo vetëm si protagonistë debateve, por edhe si vrojtues të tyre, të zgjidhni se tek cili debat do lëvizni, ku do shkoni, çfarë do bëni etj etj. Stafi jonë do ju suportojnë në çdo lloj momenti, por gjithashtu do kërkohet sigurisht edhe bashkëpunimi juaj në çdo fazë të këtij konglomerati do e quaj, sepse jemi njerëz zakonisht shumë, imagjinoni 32 skuadra me nga 10 janë 320 nxënës, plus 32 mësues, plus stafin, plus të tjerë që do jenë pjesëmarrës në këtë kampionat. Prandaj duhet të përgatitemi të gjithë. Ok, për të arritur pak tek temat e debatit, do dëshiroja jo të paraqes temat, por t'ju thoja se është e rëndësishme që, si që thash më parë, temat të sjellin jo vetëm një frymë zhvillimi të mendimit kritik apo të debatuarit në mënyrë konstruktive, por të sjellin përmes tyre edhe tema aktuale.
tema të aktualitetit. Të tila për shembull do jenë këtë vit, por nuk janë akoma të formuluar në nivel temash dhe nuk dëshirojmë të themi temën në mënyrë konkrete. Tema që do kenë të bëjnë me mjedisin, me Green Deal, me ekonominë qarkulluese, me edukatën seksuale, me nacionalizmin. Tema të tjera që ju di keni gjatë fazës në nivel qyteti janë tema të ripërpunuara që ju i keni parë edhe më parë dhe i keni debatuar më parë. Do janë 5 temat paraprake, të cilat do mbyllin kornizën e fazës së debateve në nivel qyteti. Kriteret e vlerësimit nuk janë vetëm kaq, ju e dini, është një tabelë që ne ja dërgojmë mësuesve dhe mësuesit mund ta ndajnë me ju për të pasur edhe një lloj ideje se si ju vlerësojnë ata që ju do keni përballë gjatë debatit. Pra, ju keni përballë skuadrën tjetër, po anash keni këta që ju gjykojnë, që ju vlerësojnë. Gjithsesi, në nivel të përgjithshëm vlerësohet argumentimi, strategjia, prezantimi dhe loja në skuadër, pra bashkëpunimin. Unë shoqë kam mbaruar prezantimin. Dhe ju falenderoj. Do dëshiroja që t'ja lë fjalën më një herë, në radhë parë më pas, nëse do keni pyetje sigurisht të shkoa për ju, por rrisia e këtij edicioni nuk përfundon me kaq. Ju ndoshta edhe keni parë deri në këtë moment, i referohem fazës së trajnimeve. Dhe kam këtu sot, kam derin të kem pranë me kolegen time Oltjana Rama, punojmë bashkë prej shumë vitesh tashmë në njëhemi, dhe është viti i tretë ola që i pestë, viti i pestë që është pjesë e trajnuesve të Redebate. Pra, një mirë rrugëtimi që nga fillimi i edicionit parë e deri më sot. Dhe do na thot sot se cila është rrisia e këtij viti, çfarë ka ndodhur dhe si ka rrjedhur faza e parë që është edhe faza e trajnimeve, e cila është pothuajse e përfunduar. Faleminderit Ola. Faleminderit Ergys. Përshëndetje të gjithëve. Mua më duket sot sikur kam ndruar rolet me nxënësit. Jam unë përballë tyre dhe po përjetoj disa nga emocionet tuaja që unë i kam për 5 vite me radhë që i shoh, por edhe realisht i ndiej, sepse siç tha Ergysin kam qenë që prej fillimit. Unë jam shumë mirënjohëse Liburnetik, grupit të punës, por edhe të gjithë mbështetësve që e kanë bërë të mundur që ky format të ndodhi dhe të jetë kaq i qëndrueshëm, të vazhdojë të zgjerohet dhe të humbim numrat. E fillua me 1, me 2, me 3 dhe tashmë rrugtimi do vazhdojë me impact dhe numrat ikën. Kjo është gjë shumë e mirë që të kthehet në një program. Unë gjithashtu ndihem shumë e privilegjuar në rolin e trajnueses, ndërkohë dhe ka moderuar disa herë dhe antare jurie, por tek trajnimet shofat pjesën e veçantë të niveleve të mësuarit dhe të përjetuarit të eksperiencave, dhe si këto eksperienca kthehen në kujtime dhe kthehen në vlera. Ndërkohë kemi parë shumë të rëndësishme se sa unë personalisht kam përfituar nga gjithë aftësit, nga gjithë potencialet e të rinjve, dhe gjithashtu nga mbështetja jashtëzakonshme që mësuesit japin dhe kanë dhënë dhe vazhdojnë të japin hap pas hapi. Për mua vërtet jeni, unë nuk i preferoj fjalët heronj apo të përdor shumë metafora, por nuk di të gjej ndonjë fjalë më të mirë dhe vërtet mendoj që jeni heroj në këtë punë që bëni me kaq shumë dashuri. Përveç dijeve, dashuria që ju jepni është ajo që lë gjurmë dhe ndërton themele në të rinj, të cilët zhvillohen dit pas dite. Për këtë vit, Ergysi e përmendi te prezantimi i projektit, por janë 100 shkolla të përfshira që të përkthyera në 1000 nxënës të trajnuar gjatë 2-3 muajve të fundit, pak a shumë afatet kohore, janë 1000 mësues, pra vetëm në këtë edicion, dhe llogarit ndër 5 vite se sa shumë të rinj kanë qenë pjesë e një procesi të tillë zhvillues dhe plot eksperienca. Unë e kam parë impaktin që jep të nxënësit që prej 5 viteve e shoh tek ata që kur e kanë filluar këtë rrugtim dhe mund të bëj krahasimin me ata të rinj apo nxënës të cilët rivin për herë të dytë apo të tretë në këtë lloj formati. Kur flasim zakonisht për pjesën e
e nxitjes së mendimit kritik dhe në një format të tillë që është një kombinim shumë i mirë i edukimit jo formal, kemi ato tre nivelet bazë, të cilat redebate-i mendoj se i prek në mënyrë shumë ideale. Kur fillojnë procesin e mësuarit me këto metoda inovative, është pjesa e njohurive, apo truri. Ne marim informacion për temat të ndryshme, i brëndësojmë dhe i sillim në mënyrë shumë reale në përmjet debateve, që janë aftësit konkrete, ato çfarë marim, ne i formëzojmë dhe i sillim në një formë praktike. Dhe këtu arrim të aftësit. Dhe një kombinimi i tillë i njohurive me praktikimin dhe aftësimin na bën të mundur në çdo lloj eksperiencë të arrim tek zemra. Pra jo çdo lloj eksperiencë apo formati mund të arrijë që ne të prekim vlera, të prekim qëndrime, të prekim besimet tona. Dhe gjatë trajnimeve unë shikoj se sa shumë lehtësisht nxënësit në mënyrë ndoshta dhe të pandërgjeshme arrijnë në nivele kaq thella të mësuarit dhe të brendësuarit të eksperiencave të tyre. Gjatë trajnimeve ndërkohë dhe gjatë gjithë observimeve apo ndjekjeve që unë bëj në këtë format, shoh impakt të jashtëzakonshëm për sa i përket jo vetëm zhvillimit të mendimit kritik, që është thelbi i këtij formati, por shoh sa shumë informacion merret rreth temave që grupi i punës i përgatit me shumë kujdes dhe me shumë përkushtim. Është shumë thelbësore networku që ndërtohet ndërmjet shkollave dhe jam shumë e lumtur që pandemia tashmë po na lejon që ju të takoheni dhe këtë network ta bëni real dhe vërtet shumë përgëzime që 32 skuadra do të vinë së bashku në 4 ditë. Për ata që nuk janë për herë të parë do e shikoni se çfarë ndryshimi ka të mblidheni në 4 ditë, të jeni pjesë e debateve, jo vetëm të jeni pjesë, por edhe të observoni bashkëmoshatarët tuaj dhe të ndërtoni kontakte të cilat do t'ju vlejnë. Jam e sigurt për kohë shumë gjatë, ndonjëherë edhe për gjithë jetën, sepse asnjëherë nuk e dim se gjatë takimeve që bëjmë sa individ, miq apo shok takojmë dhe ata si bëjnë ata bashkëpunëtorët tanë. Në fillim trajnimeve shohim të rinj, të cilët vinë me motivim, pa dyshim, të rinj që kanë kureshtje, të rinj që kanë frikë, kanë paqartësi, kanë sensin që kemi ardhur se duam të fitojmë, dhe kjo ka qenë veçanërisht vitin e parë dhe vitin e dytë, dhe mbi të gjitha ju duket një sfidë shumë e madhe. Dhe në fund, kur ky edicion mbaron, dhe këto janë eksperiencat të ndara nga vetë nxënësit, gjatë gjithë trajnimeve, ne shohim të rinj që kanë të kaluar paqartësit, kanë të kaluar frikën, kanë sfiduar veten, dhe ndihen të arrirë, të vetë përmbushur, kanë prekur vlerat e tyre, ndihen të vlerësuar dhe gjithashtu kanë krijuar kontakte. Pandemia bëri një boshllëk të vogël në krijimin e kontakteve ball për ball, por sigurisht edhe në atë formë ju keni krijuar disa kontakte. Unë ju uroj shumë suksese, ju uroj që ta shijoni këtë proces ashtu si e them në trajnim, quhet një konkurs, por merreni si një proces të eksplorimit të vetes dhe si një proces ku ju zhvilloheni në përmjet ndërveprimit me njëri tjetrin dhe duke mësuar edhe tematikat të reja. Faleminderit shumë, faleminderit Ergys dhe si gjithmonë shumë kënaqësi. Ola, shumë faleminderit Ola. Jo, absolutisht, ishin fjalë të rëndësishme dhe të ndjera. Pra është jashtëzakonisht e rëndësishme ana emotive e këtij projekti, është jashtëzakonisht me rëndësi zhvillimi në nivel njerëzor i të gjithë rinjve. Duke mbajtur kryefjalën tek të rinjt, unë dëshiroj, ashtu si tha edhe Blerjana më parë, që këtë vit një prej koordinatoreve është ish debatiksa i them unë, okay, pjesëmarrësve në këtë kampionat. Ne kemi mbi, nuk e di, sa vetë janë këtu, 4-5 vetë që janë ish debatiksa dhe janë stafi liburnetik, tashmë. Kështu që është shëmbullim më i mirë për t'i lënë vendin
në mënyrë të vazhdueshme vetë të rinjve që të jenë ata të bëjnë për të rinjtë të tjerë, të mendojnë, të ideojnë dhe të zbatojnë projekte dhe iniciativat të ndryshme. Unë kam këtu sot Besin, Bjorin, Ertin, Angelën, që janë ishtë debatiksa nga shkollat të ndryshme, nga qytetet të ndryshme, Bjori nga Fieri, Besi Fushkruja, Tirana, etjerë, pra ka një përfaqësi shumë të mirë, dhe e tillë do jetë, dhe e tillë do vazhdoj të jetë. Përfitoj nga rasti për t'i thënë drejtoreshës AKR-s, që ne mund të ndaj me ju databazën tonë të ishte debatuesve të viteve të ndryshme, në mënyrë që të jenë të pranishëm dhe të jenë pjesëmarrës së shumë aktiviteteve që u zhvilloni në nivel kombëtar. Pa unë burko, ky është momenti kur ne e lëm stafetën në mënyrë të plotë tek të rinjt. Ftoj në panelin e radhës, më falni, në fillim kemi mësueset. Ftoj në panelin e radhës Zysh Donikën, mësuese Jerinën, mësuese Anisën, ju lutem. Fjala është për mësueset e disa shkollave të edicionit të kaluar të debatit, që kanë arritur rezultate shumë të mira, dhe që do ndajnë nga me ne sot një mesazh në lidhje me kampionatin e debatit. Dhe fillim më pas, paneli ju takon juve, disa të rinjve që janë këtu të pranishëm sot, dhe që do të tregojnë eksperiencën e tyre dhe se si e kanë brendësuar ata këtë eksperiencë gjatë kampionatit të mëparshëm, edhe pse e ritheksoj online. Mirë. Dëshiroj të jap fjalën një prej mësueseve që ka bërë historinë e kampionatit të debatit, jo vetëm kur ata e zhvillonte Liburnetik, por kur e zhvillonin edhe OSFA vet apo aktorë të tjerë që e kanë zhvilluar më parë. Ftoj për një fjalë, përshëndetse dhe reflektuese pse jo, mësuese Donika Shukon, aktualisht mësuese pranë shkollës mesme Protagonistët, që është edhe shkolla fituese e edicionit të fundit të Redebate. Faleminderit. Po përsëris prap, faleminderit për ftesën. Është e vërtetë që jam mësuese e debatit prej 95-s. Fakti që ka qenë një periudhë shumë e gjatë në cilën unë kam qenë në mësuese debati, më ka dhënë shumë. Jo thjesht dhe vetëm emocion, por edhe mua si mësuese, dhe po flasë në ratë parë qëpar kam marun nga debati, qëpar kam përfituar nga debati. Ajo që është shumë e rëndësishme për mua është më ka bërë më tolerante, si mësuese, në lëndët që unë jam. Kam lejuar më shumë debatin brënda orës mësimi. Gjithë të cilin më parë nuk e kisha shumë brënda mënyrës time të komunikimit. Kjo është gjëja për mua shumë e rëndësishme që kam dhënë gjatë gjithë kësaj kohe. Ndërsa për nxënësit, i ka përfshirë në karriera nga më të ndryshmet, me qënëse ju i quajtë debatika, së në quajtë debatus, shkryetari bashkis dhe nën kryetari që kanë qënë fitus të debatit, ndër vite, janë shumë politikanë të rinjë që janë deputet, një pjesë të tyre janë dishë në zënësit e mi, pjesë debatit, që është Arbër Mazniko dhe të tjerë që s'po i përmënd. Ajo që ndodhë me mua është që kur vajta në shkollën Protagonistët, dhe unë përbala me nxënës vërtet shumë të mirë, që vinë nga shtresa intelektuale e shoqërisonë, bëra debatin mes klasave, fillova të zhvilloj debatin mes klasave dhe për t'i aktivizuar. Impakti ishte i jashtëzakonshëm dhe tek nxënësit dhe tek prindërit. Një gjë të tillë unë vazhdoj bëja akoma, si vjet e bëra, se 2 vjet pandemi e kishim të pamundur,
e diskutova dhe me njërin prej të ftuarve që ishte këtu, që impakti ka qenë shumë pozitiv tek prindrit, shumë entuziast që fëmijët aktivizohen në këtë debat. Rezultatet janë pozitive, megjithëse ne ishim shkollë private dhe shajo që ta ergysi që paragjykimi ishte që shkollat private nuk mund dalin fituse, sepse fokusi është tek publiku gjithmonë, po ja që kjo tabu u thye, dolëm ne fitus shkollë jo publike. Unë falenderoj në mënyrë të veçantë organizatorët që risollën kulturën e debatit. Përfitues janë të gjithë, janë mësuesit në radhë të parë. Unë shoh se si ata janë rritur nga vjet si vjet që i kanë pjesë të debatit. Një themi mundësi ishte dhe emisioni në televizionin shqiptar Dimensioni 4, që ishim bashkë. Një pjesë e nëzënsve që janë pjesë e debatit vazhduan të merrin pjesë aty dhe i kanë ndihmuar shumë në formimin e tyre. Kjo është gjithë përvoja që unë modeste ndoshta e transmetova. Ju falenderoj shumë, shumë ju jam mirënjohëse më shumë se sa falenderuese për mundësinë që na dhanë që të ishim prapë pjesë e debatit. Faleminderit, nuk ishte as pak eksperiencë modeste, është një nga eksperiencat më të gjata dhe më intensive që ju si mësuese keni pasur gjatë gjithë këtij rrugtimi. Mirë, të paktën në këtë moment mund të bëj pak fare tifozeri. Tani do jap fjalën Zysh Jerinës nga shkolla Sami Frashëri, që është edhe ka qenë edhe shkolla ime e mesme. Edhe imja. Okay, e shumë personave këtu. Të paktën në këtë moment mund të bëj pak tifozeri se më tutje pastaj nuk më lejohet Zysh Jerina. Faleminderit për ftesën. Jam shumë mirënjohëse në fakt që krijoni mundësitë jo vetëm për ne mësuesit, por për këta të rinj që të marrin pjesë në debate, në situata konstruktive. Tash unë kam emocione më shumë se sa nxënësit. Sigurisht që tifozëria deri këtu mund shkojë. Pastaj ne jemi konscient që në të gjithë procesin që ju zhvilloni është një proces shumë korrekt, ku nxënësit vlerësohen mbi bazën e aftësive që prezantojnë. Sigurisht që ata sfidojnë veten dhe kuptojnë se cilat janë limitet e tyre. Zhvillojnë aftësitë mendimit kritik. Në fakt, unë do t'i referohesha Popperit, nëse ti e ke të drejtën dhe unë kam gabim, në fakt hajtë ta debatojmë, se ndoshta duke debatuar mund t'i afrojmë më së shumti të vërtetës. Edhe kultura e debatit, ajo çfarë nxënësit në fakt shohin në rrjetet sociale apo nëpër media më shumë, nuk është një model shumë konstruktiv. Modeli që krijohet në këto 5 vite nëpërmjet organizimit të ridebate-it nga organizata Liburnetik, sigurisht ju aftëson ato me debat shumë konstruktiv, me mendim kritik, shumë e vlefshme dhe duhur për një shoqëri demokratike, për të shmangur dogmat, për të shmangur besimet jo të vërteta apo jo të bazuara në fakte. Nxënësit nëpërmjet zhvillimit të mendimit kritik përpiqen të zbulojnë cilat janë të vërteta, të zgjidhin problemet, janë sa më afër problemeve të aktualitetit apo që prekin vetë moshën e tyre, sigurisht për t'u aftësuar më tej në nivel akademik apo edhe në shoqërinë civile. Vetëm në këtë mënyrë do kemi një shoqëri demokratike me njerëz që besojnë fort se gjërat mund të përmirësohen dhe e ardhmja do të jetë edhe më e mirë. Kështu që unë ju uroj shumë suksese të gjithë nxënësve. Është një garë, gara kërkon një fitues, por unë them që të gjithë janë fitues, që në momentin e startit pra jemi të gjithë fitues. Shumë suksese. Faleminderit mësuese Jerina. Tani fjala për mësuese Anisa Angela, mësuese pranë shkollës së flatrave të dijes Sphere. Është një nga skuadrat, një nga shkollat më përfaqësuese të ridebate-it dhe që ka grumbulluar rezultate shumë të mirë ndër vite. Fjala për ju. Ju falenderoj Orgjys për ftesën si fillim, përshëndetje të gjithëve. Për mua është kënaqësi që të jem këtu midis jush dhe të flas për eksperiencën time si mësuese koordinatore e grupit të debatit të shkollës time, flatrave të dijes. Realisht ne kemi, është viti i tretë që ne marrim pjesë në këtë projekt, goxha fitim prurës për nxënësit, por për dy vitet e shkuara ndoshta në vitin e parë në 18 shkollat më të mira, por i vendosëm një synim dhe një qëllim vetes dhe vitin që shkoj në 2021-in në vendin e tretë si fitues të projektit të ridebate.
Unë jam mësuese e lëndës të filozofisë, mësuese e shkencave sociale dhe realisht kam pritur një projekt të tillë dhe më në fund ja ku na u mundësua sepse ku më mirë se sa projekti i debatit mund t'i aftësoj nxënësit me një sër aftësish. Projekti i debatit tek nxënësit ndikon, si e thate dhe ju, në të menduarin kritik, përveç se të menduarit kritik në aftësit analizuese, argumentuese, në menaxhimin e emocioneve që si e shikoni edhe ju edhe ne mësuesit kur dalim përballë një auditori kemi emocionet tona, pavarësisht se në orët e mësimit ne mundohemi që t'i fshehim ato. Gjithashtu në menaxhimin e kohës shpeshherë dëgjojmë shumë lidera, shumë individ të cilët flasin, por në fund fare duam të dëgjojmë me padurim atë mesazhin që duan të përcjellin. Një shprehje thotë: ti o njëri që të pëlqen shumë që të flasësh, si fillim dëgjo, sepse vetëm në këtë mënyrë ti mund të tregosh që je një individ, një njëri zistruar, një njëri i ushtë, një njëri inteligent. Dhe kush më mirë se sa projekti i debatit, i redebatit, ua ka mundësuar këtë gjë nxënëse. Gjithashtu, një përfitim që realisht nuk është i dukshëm, por është aty dhe merret nga projekti i debatit, është që në jetë ne nuk kemi vetëm suksese. Por kemi ndonjëherë edhe humbje, kemi edhe ndonjëherë dështime. Por këto dështime që ne kemi në jetë nuk duhet t'i përdorim si pengesa për të arritur synimet që ne kemi, por si motiv për të arritur suksesin që ne duam në jetë. Dhe këtë e ka treguar më mirë projekti i debatit, pavarësisht se, e theksoj këtë gjë, askujt prej nesh, shkollave tona, nxënësve tan, ne mësuesve që koordinojmë punën e nxënësve tan, nuk na pëlqen që të mos kualifikohemi në fazën tjetër dhe pse jo të fitojmë edhe vendin e parë. Nuk dua të zgjatem shumë, projektet e debatit e këtë rind janë, ka goxha përfitime, shumë përfitime, por unë dua ta mbyll me një shprehje të Sami Frashër që realisht unë kam dëgjuar dhe diskutoj shpesh herë me nxënësit e mi dhe ndoshta si një lloj motivimi që ata të drejtohen drejt arsimimit është: Në qoftë se duam që të mbjellim për një vit, atëherë të mbjellim misure dhe grur, dhe në qoftë se duam që të investojmë për gjithmonë, të investojmë për gjithjetër, të mbjellim arsimim dhe kulturë. Dhe unë ndahlem pikërisht këtu në fund, kulturën e debatit. Në qoftë se ne investojmë në kulturën e debatit e këtë rinj, atëherë ne kemi investuar në të gjitha fushat e jetës. Ju falenderoj dhe suksese të gjitha shkollave pjesëmarrëse. Faleminderit. Shumë faleminderit të tre mësueseve këtu të pranishme në këtë panel. Unë do dëshiroja të theksoja edhe një rolin shumë të rëndësishëm që mësueset kanë si mentoruese të skuadrave të tyre, të shkollave të tyre që përfaqësojnë në këtë kampionat, ashtu si kanë pasur gjithmonë. Është dukur në mënyrë shumë të thjeshtë se ku është punuar, si është punuar pikërisht nga puna juaj, nga mundimi dhe përkushtimi që i keni dedikuar këtij projekti, jo sepse këtë përkushtim nuk e dedikoni në përditshmëri, ju e bëni atë për ditë. Po, në këtë rast evidentohet akoma më tepër. Kjo është shumë e rëndësishme për të patur parasysh dhe Liburneti bashkë me partnerët këtë vit kanë menduar që për post trajnimit të skuadrave të bëhet një trajnimi dedikuar edhe për mësueset. Dhe për më tepër, po punojmë që trajnimi i mësuesve të japi atyre edhe një kredit, që është jashtëzakonisht i vlefshëm në punën e tyre, dhe është shumë e rëndësishme edhe për ne që duam të mëshëm faktit se kampionati i debatit përpos faktit që shkryer në një program, ne duam të shtyjmë akoma më tepër, duam që të bëhet pjesë e kurrikulës shkollore. Nuk është e thjeshtë absolutisht, por besoj se me punën tonë të përditshme po tregojmë që vërtet ja vlen, ka shumë rëndësi dhe jashtëzakonisht shumë impakt në tek individi dhe tek puna në grup. Shumë faleminderit mësueseve për fjalët e tyre inkurajuese dhe frymëzuese, do thoja. Dhe tani do ua lëm panelin të gjithë, panelin përfshi edhe pozicionin këtu ku jam ulur unë, të rinjve, sepse janë ata që duhet të drejtojnë këtë kampionat debati, edhe sepse janë ata që do thonë mesazhin në lidhje me eksperiencën e tyre dhe me gjithçka që i ka karakterizuar gjatë edicionit kaluar. Ftoj në panel Kesi Hoxhën, nxënëse Shkolla Mesme Protagonistët,
lider i grupit, të skuadrës që fitoi çmimin e parë, Marsida Muha, nxënëse e shkollës Sami Frashëri, pjesë e grupit fitues të çmimit të dytë në Ridibate 5.1, Klajdi Merkaj, nxënës i shkollës Flatrat e Dijes, Fier, lider i grupit të skuadrës fituese të çmimit të tretë në Ridibate 5.1, dhe në fund, por jo për garancia, Alem Bedhia, nxënës i shkollës Dhaskal Todri, Elbasan fituesi të çmimit debatuesi më i mirë i kampionatit Ridibate 5.1. Fjala për ju, ju lutem. Atere, jeri gati? Ha? Mirë. Në renditjen si u thërrita, ju lutem, fjala për ju. Faleminderit. Përshëndetje. Unë jam Kisi Hoxha, si që tha... Si që tha dhe Rëgjusi, kam qënë 10 lider i shkollës time në Ridibate, ku dhe fituan vëndin e parë. Faktikisht nuk doja që të bëja një fjalim shumë formal, për deri sa ju i takon të më shumë atyre cilët folin më përpara. Unë edhe pse ja, i kam qënë vjetë maturante, kam baruar ciklin e gjimnazit, debati ka qënë një eksperiencë që realisht nuk kam për të arruar kur. Ka qënë një eksperiencë shumë e bukur, shumë emocionuese, shumë sfiduese, dhe pak stresuese, të them të drejten, po ishte diçka që në fund javleti. Sidomos gjithmonë kur fillonte debati dhe ishte ai zëri i Rëgjusit që thonte mirë se erdhët prapë në fazën e parë të 2-3, ishte diçka që realisht edhe sa të shqetësonte pak, po edhe të emociononte. Doja të thoja që debati është i nxënësve, është i juaj, është i joni. Mos keni asnjëherë frikë që ta shprehni mendimin tuaj. Mos keni asnjëherë frikë të bëni kritika aty ku mendoni se mund të bëhen kritika. Dhe qëllimi i debatit nuk është që ta hedhësh poshtë kundërshtarin, por ta dëgjosh, ta kuptosh, të japësh një qasje ndryshe ndoshta ku të dy anët e peshores gjykatësin dhe atë që po e dëgjon debatin, ndoshta ti vësh në dyshje dhe atë të cilët ato besojnë vërtet, sepse kjo është më e bukur e lojës fjalës. Është një eksperiencë që realisht të vlen shumë, përveç se në një mënyrë ta përmirëson shumë oratorinë, mënyrën e komunikimit, është diçka që të vlen jo vetëm në gjimnaz, por në çdo fushë të jetës. Gjithashtu dhe ajo që u përmend më përpara për lidhjet që bëhen në debat etj., është diçka realisht shumë e bukur, sepse në fund të këtij edicioni dhe në fund të gjithë kompeticionit e gjen veten me shumë shok, me shumë shoqe, me një eksperiencë më të bukur dhe pse jo diçka që nuk ka për të harruar gjithë jetën dhe sa herë përmendet programi Ridibate do e ndjesh gjithmonë atë në zemër dhe do e kujtosh më shumë mall veten si nxënës. Faleminderit. Përshëndetje, quhem Aurora Zhipaj dhe mbështes mendimin e parafolës. Nuk e thënë ato termat klishe si temit të prezantimit debatit. Atëherë në pamundësi të ardhjes liderës sonë të grupit, dhe doja të tregoja edhe vetë eksperiencën time si një person e cili po vjen sërish në këtë edicion të ardhshëm të konkursit debatit. Si fillim vjet, nuk është se ishte një dëshirë komplet e hapur, nuk ishte konkursi i debatit nuk ishte diçka të cilën unë kisha zhvilluar më parë. E quaj veten si person thajse introvert i ngushtuar dhe i mbledhur në atë guackën ose mbështjellën time të komfortit, por me një si themi dëshirë të heshtur dhe përveç nga mungët të anëtarëve të tjerë të skuadrës, u bëra pjesë e grupit të vitit të kaluar, Gjimnazit Sami Frashëri. Ishte një eksperiencë e veçantë, tepër e veçantë që më mësoj më pare se gjithasht të shpreh mendimet e mia, por në mënyrën më etike dhe më të denjë të mundshme. Pra duke respektuar, duke dëgjuar dhe duke folur ashtu si që ka denjë një qytetari të Republikës e Shqipërisë të paktën.
Mund të themi se me zi po e presim këtë edicion të ri të zhvillimit të debati, sidomos duke e ditur se do zhvillohet tashmë fizikisht, sepse ajo prekja dhe komunikimi që mund të kemi në... Pani, jam pak emocionuar, edhe zakonisht jemi të përgatitur. Po, ajo komunikimi i zakonshëm dhe të qëndrojë ball për ball, duke shikuar kundërshtarin tënd drejtë në sy, dhe bënte një debat akoma më interesant dhe më sfidues. Faleminderit. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Unë jam Klajdi Merka, nxënës nga shkolla jo publike Flatrat e Dijes. Tashmë ky është viti i dytë që unë jam pjesë e kampionatit të ri debate-it. Vjet ishte viti i parë. Dhe në qofë se do të thoja një mesaj të cilin unë mora nga gjithë viti, ishte se në qofë se ti dëshirojnë që të të gjohet fjala jote, mos e ngri zërin, thjesht rrit forcën e argumentit tënd. Dhe kështu ishte debati në fakt. Debati është element kyç, në fund të fundit ai është një art, njësoj si arti i fjalës, njësoj si arti i pikturës, me qëllim për të kthjelltësuar mendjen njerëzore dhe për të na bërë ne të kuptojmë të bukurat e jetës. Disa mund kujtojnë se në fakt, në qofë se ti debaton, kjo duhet thjesht atyre që vazhdojmë për politik, apo atyre për shkesa sociale. Por jo, e keni vënë re se ne edhe kur vem në spital, në qofë se takojmë një doktor, ne shojmë dhe themi, ky ishte i komunikueshëm, ky jo. Pra, arti i fjalës duhet kudo. Arti i fjalës është i përshtetshëm dhe arti i fjalës është shumë i rëndësishëm në jetën tona. Në qofë se vitin e kaluar do ta përshkruaja vetëm me një fjalë, pra të gjithë rrugëtimin tim në Redebate, do ta përshkruaja me fjalën një aventurë. Sepse ashtu si librat dhe ashtu si filmat e tjerë ku paraqiten aventura, ashtu ishte dhe Redebate-i. Ne ishim të paformuar, ne kishim emocione, ne na dridhej zëri përpara çdo takimi, ama në çdo takim e mbetej ne filluam të kontrollonim emocionet. Ne filluam të nisnim me fjalët tona dhe ne filluam të flisnim e të shprehëshim bukur. Ajo që është e rëndësishme është se ne mësuam shumë. Ne u rritëm me kampionatin e Redebate. Në njët prej trajnimeve me profesoresh Aida Gogën, të cilën e përshëndes, ajo përmendi disa fjalë që ishin se nuk është debatues i mirë dhe nuk është oratora i mirë, vetëm ai që zotron kompetencat nga fusha të ndryshme, qofshin shkencore, sociale, apo ai që thjesht flet. Sigurisht këto janë kompetenca dhe elementë që çdo debatues dhe orator duhet i ketë. Por ai që fiton është ai që përdor mendjen, ai që analizon, ai që dëgjon në mënyrë kritike, element këto që do na duhen gjatë gjithë jetës. Mezi e prisja këtë edicion të ri dhe mezi pres të fillojmë. E di që do ketë emocione, është një debat fizik, do kemi njohje të reja, do na shtohet lista e kontakteve, por mund të them se ne do rritemi edhe më shumë dhe do jemi më të gatshëm për sfidat e jetës, qofshin ato universitare apo dhe ato kur të jemi në profesionin tonë të ardhmen. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Unë po prezantohem vetëm me emër tani se edhe në shkollë dhe pothuajse kudo tjetër na njohin si Alemi i Redebate-it apo Casey i Redebate-it. Unë do thoja që për mua personalisht si lider i skuadrës sime për këtë vit të dytë tani më radhazi ka qenë një eksperiencë shumë e bukur dhe nuk dua të mbetem në përsëritje, por është e vërtetë që gjithë ato që vinë për herë të parë në Redebate e shikojnë si një format jo të frikshëm, po të lodhshëm edhe të papërballueshëm. Mendojnë se moria e informacionit do të jetë shumë e madhe, mendojnë se koha që do t'i marr ky projekt do të jetë shumë e madhe dhe kanë frikë mos do të lënë prapa shkollën, shoqërinë e shumë çka tjetër. Ama nuk funksionon kështu. Dhe gjithë të frikra bjen poshtë që herën e parë kur ti përballesh me miq debatues që jo detyrimisht janë nga qyteti apo nga shkolla jote, po vijnë nga vise të ndryshme të vendit. Unë mendoj se përtej nxitjes së mendimit kritike dhe debatit konstruktiv, një qëllim tjetër që e arrin në Redebate është fakti që ne si adoleshentë dhe si gjimnazist na bën t'i vëmë qëllime vetes, na bën të kuptojmë ku jemi dhe t'i vëmë vetes një qëllim, ku duam të shkojmë me këtë format, çfarë duam të arrim. Unë do thoja se jam dakord me mendimin e zyshës nga Samiu që shpeshherë në shoqërinë tonë, për më tepër në ditët e sotme, krijohen disa ideale të gabuara të komunikuarit, të bërit debat, ai mund të jetë shumë çka, po vetëm debat dhe vetëm komunikim nuk është. Ndaj për këtë arsye,
Unë gjë rastin të shprej një farë mirënjohje për IDBate si një kompeticion që neve na ka lidhë si individ me aftësi shumë të mira, jo vetëm thjesht për të folur, po për të komunikuar dhe për të marrë vesh me njëri tjetrin. Ama, kjo ngelet garë dhe unë përfitoj nga rasti të shprej që daskali këtë vit vjen me forca të reja, vjen shumë i freskët, vi me një zyrtë të re koordinatore, absolutisht dua të falenderoj profesorin i cili nuk është më këtë vit me ne, pasi ka nisur një rrugëtim të ri, dhe zyrtësha kam përshtypjen e një. Po, këtë bëri debati kalon nga një shkollë në një shkollë tjetër. Faktikisht, për të rikthyer tek eksperjenca personale, unë nuk e ndaj dot nga ajo që kam përjetuar bashkë me miqtë e mi të skuadrës. Dhe çfarë mendoj unë është gjëja që mbahet mend më së miri nga i debati, është ajo ndjesia që ti përjeton kur hahesh me mendje, edhe me mikun tënd të skuadrës, si të tirimish me palën që ke përballë. Dhe mund të tingëlloj klishe, po diapazoni dhe horizontet e mendimit që të hap një format i tillë janë shumë të mëdhaja. Dhe pse jo, unë e pranoj dhe mendoj që e njëjta gjë mund vlej edhe për të tjerë bashkëshortarët e mi, po të mos ishte për i debate, ndoshta një pjesë të mirë të çështjeve që ne diskutojmë dhe mbi cilat debatojmë nuk do kishim marrë mundimin të informoheshim, e jo më të edukonim veten tonë, jo vetëm nëpërmjet paketave, po nëpërmjet debatit konstruktiv. Unë do ta mbyll fjalën time duke thënë se i debate shërben edhe për diçka tjetër. Absolutisht që ne tani jemi adoleshent, jemi gjimnazist, ama gjimnazi kalon shumë shpejt dhe unë po e kuptoj shumë mirë vetë, pasi nuk e kuptoj se si ka ikur ky viti 2 gjimnazi, realisht, edhe mendoj që re-debate do të ngelet jo vetëm një kujtim, po një eksperiencë me shumë vlerë në fondin tonë të kujtimeve nga rinia e hershme, po themi kështu. Kështu që realisht edhe unë si miqtë e mi këtu jam shumë i kënaqur që po fillon edhe kjo edicion i ri i debate. Unë nuk ju them dot a do fitoj daskali këtë vit apo jo, se varet sa të fort do t'i kemi kundërshtarët para, por ama mund t'ju siguroj që jo vetëm ne, po secili prej ne shtulur në këtë panel dhe gjithë shkollat e tjera jam i bindur që do japin 1000% e tyre, jo 100%. Faleminderit. Patjetër. Doja ta mbyllja se përruaja për fund, pasi doja të dëgjoja të flisin të tre shokët që kam këtu. Një falenderim dua ta bëj për mësuesë Donikën, përderisa gjithmonë kanë ndritur pranë nesh dhe kanë qenë aty për të na treguar rrugën e dur, do thoja, po dhe një rrugë më ndryshe. Gjithashtu doja t'i thoja dhe shokëve që kam këtu kritikat pranojeni, përderisa zysha dua që të shohin sa më lart. Unë e di që pak a shumë nxënësit e kanë atë tendencën që duan të vazhdojnë pak më shumë me mendjen e tyre, duan ta ndjejnë atë kënaqësinë kur ti e di diçka, por në këtë edicion nuk ka, unë këtë e di dhe nuk ka nevojë për përsëritje ose nuk ka nevojë për kërkim. Re-debate është realisht një program që ka nevojë për një përgatitje shumë të madhe, kështu që do ju uroja më të mirën dhe fitoft më i miri. Faleminderit për fjalët tuaja dhe eksperiencën që ndatë me ne. Ky feedback na bën të kuptojmë që puna jonë po ecën në drejtimin e dur, edhe pse ka jashtëzakonisht shumë lodhje, edhe sepse është shumë i gjatë, por është vërtet një kampionat për cilin ne bëjmë maksimumin e mundshëm. Para se ta mbyll, do dëshiroja që ti dija fjalën ndonjërit nga pranishmet këtu, në qoftë se dëshiron të shtoj diçka, të bëj një pyetje, të bëj një koment, nëse ka. Okej, në rregull, nuk ka asnjë koment. Mirë, s'pish punë. Paketat kërkimore do ju vinë brenda kësaj jave. Brenda kësaj jave do ju vinë 5 paketat e para kërkimore, të cilat nuk reflektojnë temat që unë përmenda më parë, sepse do jenë temat e dyta të paketave kërkimore ato. Kështu që uroj shumë fat gjitha skuadrave të këti maxi kampionati këtë vit, dhe gjithashtu falenderoj të gjithë ju për sakrificat që bëni, sepse e marrë me mend se është një përgatitje më vete, sepse do i dedikoni kohë më vete,
këtij kampionati dhe e marr me mend që bëhet në një moment kur është edhe shumë i ngjeshur sepse ka edhe provime, nga ju mund të ketë maturant që kanë njerëz zakonisht janë njerëz zakonisht të zënë. Por ky është formati. Kështu që unë emër të Liburnetik dhe gjithë stafet që Gjerastin ta falenderoj edhe në këtë aktivitet për gjithë punën që kanë bërë në organizimin e këtij aktiviteti, por edhe në organizimin e çdo lloj aktiviteti në mënyrë të detajuar. Flas për pjesën para përgatitore dhe të trajnimeve të deritanishme, duke falenderuar për stafin edhe njëherë, dëshiroj ta mbyll këtu dhe shihemi në fazat në vijim të këtij kampionati. Shumë faleminderit dhe minuta kofshë.